qëmë të madhe që një njeriu, një buri, shtetin t'ja dorëzosh armërinë e fëmijëve tanë. Ne këto në Shkup, si të gjithë shqiptarët e Maqedonisë, armërinë tonë ja kemi besuar njeriu që ka guxim, vendosmëri dhe kredibilitet për të sjellur ndryshimin e shumë pritur. Ju na ngjallë shpresën dhe besimin se ne jemi ndryshe. Ftoj të marr fjalën njeriu që me guxim dhe me çurinë e tij veproi deri në krijimin sa më të fuqishëm të aleancës. Ai është Zotëria e Tij Sena. E shumë që e keni marrë lepën e Ali Ahmetit dhe e shumë që mbim dhe tjetor jeni të gatshëm që jepi përgjigjen me një shtatë që mështyrës. Të ndëruar lezër dhe motra, të ndëruar kryetarë, zoti Ostremi, zoti Mehmeti, të ndërruar kandidat për deputet të një qëllimi të pastër, i ndërruar Neç, është nderë ti është pjesë e aleancës, por është akoma më nderë ti është pjesë e aleancës për shqiptarët. Të ndërruar zonja dhe zotri, ne jomi t'ju rikujtoj dhe sot t'ju them që ne kemi arritur një fitore të madhe. Falin se duhet drejtojme dhe këndeje nga gjithanët, sepse ju dhe ne bashkë din bëjmë hile, jemi shumë e kërbinës dhe gjithë anët të karikën. Kemi në vëshpiremi. A ju kujtojnë 2014 vezër dhe motra cili ishte në debati politik? Kush më i pari t'i përullët Nikola Gruevskit? Njëri me shumicë për ty në qeveri, tjetëri me një deputet për ty në qeveri. Me di cila është fitora jonë kësaj radhe. I kemi detyru edhe servilët dhe puthatorët që mos flasin për kërkesma, për të flasin për kushte. I kemi detyru edhe servilët dhe ato që nga kanë shqip që të përmandin dhe të thonë po, dhe bëhemi bashk. E bashk dhe bëhemi se nuk dhe ulejmë zhjive tjetër. I kemi detyru edhe ata e dim fort mirë. Ne jemi aleancë për shqiptarët dhe ne jemi aleancë që duham t'i bëjmë fitimtarë gjithë shqiptarët pa marë parasysh se si kanë menduar dhe rritje. Të ndëruar vlezër dhe motra, sot me ne këtu nuk është vetëm Shkupi, Tetova, Struga, Dibra, Manastiri dhe gjithçka. Sot i ke shqiptarët e Austrisë këtu. Janë shqiptarët nga Zvicra. Janë shqiptarët nga Amerika e Kanadaja. Janë përgjigj ftesës shqiptarëve për shpëtim në kuadër të aleancës për shqiptarët. Sot të nderuar vëllezër dhe motra, mendja e shqiptarëve, vullneti i tyre është bërë bashkë për ta sjellë ndryshimin e madh për ta.
Leoni gjithë bashku. Edhe pak ditë kanë ngel nga fitoria e madhe jona. Leoni gjithë bashku. Më 19 vjetor t'ju hapim përgjigjen të gjithë atyre që flasin slavisht, por edhe atyre që flasin shqipve mendoj slavisht. Qelanca për shqiptarët do fitoj, se dëshira juaj është që mos keni shqiptarë vërtet në parlament, po ju nuk do të ndalni. Nuk do të ndalni vrullin e shqiptarve, për t'i pas bit e bijet më të mirë atje në parlament, për të mbrojt interesin e shqiptarve. Prandaj, shqiptarët nuk do t'a përçajnë votën, t'jeni sigurt. Shqiptarët 19 vjetor do t'a bëjnë bashkë votën. Do t'a bëjnë bashkë votën duke votuar shqiptarët dhe aleancën për shqiptarët. Nuk mund t'i mashtroni me shqiptarët duke u thënë që po digjesh ka vota shqiptare. Sepse votë e djegur është do votë që shkon për PDI dhe për PDSH-n. Të nderuar vëllezër dhe motra, më 19 vjetor është ajo ditë e bardhë të cilën e bashkërisht me familjet tona, qetë dhe civilizuar, me kulturë dhe me dinjitet, do dalim dhe të përkajmë aleancën për shqiptarët. Do dalim. Do dalim, sepse ne nuk kemi harruar që në këtë shesh, në për këtë rrug, ju i keni të res varë shqiptarët dhe i keni gjakos ata. Ne nuk kemi harruar që ju i keni dhënë dënime maksimale. Vetëm e vetëm se kanë protestuar për një padrejtësi. Shqiptarët nuk kanë harruar tymin dhe zjarrin e lagjeve trimave. Prandaj, ata do të mobilizohen në mënyrë që asnjëherë më mos i shohin fëmijët e tyre të gjakosur të kthehen nga shkolla. Asnjëherë më mos dënohen shqiptarët pa fajshun për qëllime politike të fashizmëve dhe politikave slave. Asnjëherë më shqiptarët pa fajshun dhe në burqe. Asnjëherë më kriminel të cilët u veqin institucionet. Asnjëherë më njerës të cilët beton deri vdekje të hasmi. Asnjëherë më politikan të cilët kur i prishin gjithë punët po s'kemi ku shkojnë po dalim nga qeveria. Asnjëherë më shqiptarë që u merën tatimët dhe eksploatohen. Dhe asnjëherë më lot dhe madh nënave dhe motrave shqiptare për fëmijët e tyre. Prandaj,